Nata e Kadrit është nata në të cilën për herë të parë ka filluar shpallja e Kur'anit. Po ashtu çdo vit në këtë natë Zoti i Lartësuar përcakton se çfarë do të ndodhë gjatë tërë vitit. Vlera e kësaj nate është shumë e madhe dhe Zoti i Lartësuar në Kur'an ka thënë: "Nata e Kadrit është më e vlefshme se 1000 muaj." Po ashtu lajmtari Allahut, lavdrimi dhe shpëtimi Allahut qofë mbi të, ka thënë: "Ai i cili falet natën e Kadrit me besim të plot dhe bindje, do t'i falen të gjitha mëkatet e kaluara." Mendohet se kjo natë është në natën e 27 të muajt Ramazan, por për këtë nuk ka ndonjë qëndrim të prerë fetar. Andaj, ajo që është e sakt është se kjo natë gjindet në netët tek në 10 netët e fundit të muajt Ramazan.